Kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti, së bashku me Ministrin e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Hajrullah Çeku, kanë vizituar qytetin e Gjakovës, ku kanë inspektuar nga afër punimet në stadiumin e qytetit. Ky projekt, i cili është një ndër investimet më të rëndësishme në infrastrukturën sportive të qeverisë së Kosovës, po zhvillohet me mbështetjen e qeverisë së Kosovës përmes Ministrisë së Kulturës, së Rinisë dhe Sportit. Në periudhë të vitit të kaluar, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit dhe Komuna e Gjakovës nënshkruan një marrëveshje bashkëpunimi, përmes së cilës u zotuan për përfundimin e stadiumit të qytetit. Sipas marrëveshjes, qeveria e Kosovës ka ndarë një buxhet prej 9 milion eurosh për këtë projekt, duke siguruar kështu mjetet e nevojshme për ndërtimin dhe përmirësimin e infrastrukturës sportive. Gjatë vizitës, kryeministri Kurti shprehu kënaqësinë e tij për ecurinë e punimeve dhe rëndësinë që ka ky investim për komunitetin sportiv dhe qytetar në Gjakovë. Ai theksoi se ndërtimi i këtij stadiumi është një hap i madh për përmirësimin e kushteve të sportistëve, si dhe për zhvillimin e aktiviteteve sportive në nivel lokal dhe kombëtar. Kjo është një ditë e rëndësishme për Gjakovën dhe për sportin kosovar. Stadiumi i ri do të ofrojë kushte moderne për zhvillimin e futbollit dhe ngjarjeve të tjera sportive, duke i dhënë një impuls të ri talenteve të reja dhe ekipeve lokale, tha Kurti gjatë inspektimit të punimeve. Nga ana tjetër, ministri Çeku vlerësoi se ky projekt është një dëshmi e përkushtimit të qeverisë për zhvillimin e infrastrukturës sportive në vend. Ai siguroi se investimi në stadiumin e Gjakovës do të sjellë përfitime afatgjata për komunitetin dhe do të ndihmojë në rritjen e cilësisë së sportit në vend. Ky stadium do të jetë një arenë moderne për ndeshje dhe evente sportive me standarde të larta dhe kapacitete të mëdha, do të ndihmojë në zhvillimin e sportit, si dhe do të jetë një pikë referimi për aktivitete sportive në rajon, shpreh Çeku. Stadiumi i Gjakovës është projektuar të përmbushë kriteret e kategorisë së 4, sipas standardeve të UEFA-s, duke bërë ato të përshtatshme për ndeshje ndërkombëtare dhe organizime të ndryshme sportive. Ndërtimi i tij do të zgjasë 36 muaj dhe pritet që të përfundojë brenda afatit të parashikuar. Ky investim synon të krijojë një hapësirë moderne dhe funksionale për sportistët dhe tifozët, duke i dhënë Gjakovës një arenë të denjë për zhvillimin e sportit në nivel profesional. Me këtë projekt synohet gjithashtu të rritet interesi për sportin dhe të inkurajohet pjesëmarrja e të rinjve në aktivitetet sportive. Vizita e kryeministrit dhe ministrit është pritur me entuziazëm nga qytetarët dhe komuniteti sportiv i Gjakovës. Futbollistët dhe trajnerët lokal kanë shprehur optimizmin se ky investim do të ndikojë pozitivisht në zhvillimin e futbollit në Gjakovë dhe në Kosovë në përgjithësi. Ne kemi pritur prej kohësh një stadium të tillë. Me këtë projekt, futbolli në Gjakovë do të ketë një hapësirë të denjë për zhvillim dhe përfaqësim në nivele më të larta, tha një nga trajnerët e ekipeve lokale. Ky investim i rëndësishëm konfirmon angazhimin e institucioneve për të përmirësuar infrastrukturën sportive dhe për të krijuar mundësi më të mira për sportistët e rinj dhe tifozët e pasionuar të futbollit në Kosovë, të cilët janë vërtet të shumtë.